Kleni YouTubera, kleni gamera, mi sërët në Game Cost TV, unë jo me që jo më qëtu me shuhin kunder e ndritit edhe gafit jena të lujt asi derbi, asi shtiret kjo mushty me kere. Mushty me kere. Me kere, me kere. Kalzoj tash që shkime ra aty birë. Ah, ti që shtë kom qef me të shtyri. Kalzoj tash që shkime ra aty birë. Vetë ki mu mullë aty. Gjall. Ajde. Gafi, a po fitur si ku qatë nat? Ismet. E, kujno ka i shkon që shtu keri? Pse lak që kaq? Ndrit shumë lak. Dohët, dohët dhe lasë ish. Po, po. Njeri full lag e. A i din që shpatet, sa ket lag je? U dit. Kaka. Ta është ndreqet, ta është ndreqet, ka dalj. Hajt. Dohën kësi gabime. Dhe shkojmë ku qenë zvan gali. O, unës po të shopat stiq. A i din sa ketë, po asë shpa mirë nalë me një ven, nalë me një ven, ma mirë. Prit njerë, qëtësoni, më sushtyni, ka dole, më sushtyni. Ha, se si në të shukin. Qëtësoni, më sushtyni, ve. Prit njerë, di dreqet, mo. Siguri, më reko ka. Aha. Asë po li vret. E, titullin e kësaj bënja Endrit Lagiri. Endrit Guri. Op! Endrit, a, meci, se kena bok shtu meci. A, po ju, po doli me lutë ju, a? A, mu hek Lagi? Se di? Hajde, del. Full lag je pas. Sa është dreqen? Ja, e ndrit. Shdova la, full lag je, ha. Guri, guri. Se di, vëlla, këtë të në shumë mirë ka pan. Vëlla, pas. E ndrit lagjeri, futja. Ku me di qa ko? Jo, po parkona që tu ta presë të të kryet. Hajde, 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 magi, hajde, magi. Hajde, magu. Ja, me ci pa e qel ket, pa e qel ket parsenis seci. E tash... Unë s'di ku më mja hik ti në borë. Ja, ja, katastrofë që. Full lag. Fem derit, ej. S'ka përse. Ua, s'ti ma shukin! Aaa, magni, magnumi! Kur dush edhe kur do visi formula një... Aaa, të ku pja lag. Qërë e ndriti mi prishis. Qërë e ndrit lageri. Mi prishis. Shkela të po po zotë që t'je hirët. Që po silëm që shtu gorat me Wall Knight. Ate të qesim, ate të qesim, ate të qesim. Po në marë me qitë ti. Prishe, sytë mi prishe. Unë zdi kur je ti ofër me e kur je lërgë, bac. Qa, a do me t'kaltu, stash shumë në ki ofër. O ty, ty, ma ki kështu të tëmë, ty. Ku, ku e lanzirata shukin? Koj shukin, koj. E lanzirata shukin. Kaj? Ajde e qesim këtë kuqin të van galin. Ho, qysh me dek, prik, qysh me dek, qysh me dek, qesh, mirësht. Edhe kur dush, edhe kur do, vithë ti, fërën, fërën. Qysh më nësë ka libriti shpi venit? Aha, po ti si e të më të mprek, heq? Qëmëra? Ti? Valon, mytët e ta i? Jo, valon, ti si e të mprek, heq? Ku me dit aty të tje që shpasht? Jo, Toni o shumë mire. Toni e super, Toni. Jo, valo, ati problemi e pat se as po të bëje sop që e shtu bilje. Ma mirë të gjuju vetë. Po na prejkis bilje. Po me ditë bat, rjetin e njejtë e kena. Po e kena, po ti diçka ti prejkis. Telefon, o. Farkovë. O, kështu qitë gafi. Po pëse se qitë, bre. Po, ditë për pak e kom shtu e njejtë, na. Qëmëre. Po, mëre! Ku shë kjo mërë vë atash? Gafi! Për mu dalu pak për tjeve, pja që e lidhone. Ajde qesim, ajde qesim, shty! Ah, këku! Që ku më dhull kjo e? Ej, sa shumë kishë ty! Ja, logi i kofojt, ja. Logi i kofojt, burr. E shodhë më këndresh. Rundi nëmër 2, kuqin zvangale, vësë cukria jak dzi, vësë magnum i fy. Vësë Andret Maps, ahti vi, a ku janë i miqë? Hajte, qyri ma të këndresh. Po që ashtë, a thash që ështin, që a ku ështini? Po e qiti këta, do një maraj. A da, a e ndreq, a e ndreq, e ndreq, po, ha? Po, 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 sash e ndreq. Po, tash mira. Tash e mirë, po tash e një tre. Se kina tash kënë kërcyllin se kina.
Shit, të tonin ta qesë për njerë. Skodat. O, shtu e që të magnumin, bre. Hajde. E, ndrit ki lak. Fajm derit për ndritimin, ej. Jo, më ka ndreq. Kceve, porzit. Ma e se s'ka ku me i. E, shukin që aty, shukin. Se ma hinët. Uuuu. Ku pas t'i shkon që e stupi kishe? Po, e qita, shukin, e qita, jasë. Jo, ku shukin, bre, janë. Shkoj, me, që shkoj. Shtu, shukin, ej. Shukin, shtua. Hajde, qita. Shkoj. A shkoj edhe shukin, ja. Vaaa, shko ma dhore. Meti da ku shok pita. Rundi numër 3. Doj luo, doj do sende që kem bo mua bet. Ubo. Ubo batski. Ma që ubo mre? Tla kush. Kuo qaj që tash na pengon e i? Ja, pak. Ky është një ushtar që ty që u hi. Apo na këshur kjo djale, a? Me sigur e po. Po, pa na këshur ke bile. Va, asë një epizod së më ka ikë. E, mirë shumë. I like që kjoj. Kam rritë e sezoni 8. O, mo. O, mo, unë shukje e hongrë më në tishtu. Jo, përse, mërë, kam dalë, tash i nervozojmë, në këta dhe me të dërzojmë. O, qëte. Panderit, gafi. Shkoj, që kështë. A, shit. Shit. Ku, sa, po të gjuj, ke që shtu që e unë, shumë? Po, unë a shumë katastrofë, po të qënë. Shkoj, shkoj! Shkoj, me të shkoj! Shkoj, me të shkoj! Ajde. Kanë me të mytë, ej, që tu ka tek tres. O, shkove. Shumë ke mashtra ma atë voglin, shkoj në elta i këtën. O, s'ma mujo në me mështu. Mashtrama atë voglin. E, për tjena to e shti im brazërës për shukit. Që shtu në elta nëllu, a i këtën. Ta ndroj kjerë. Ma ti bës, o, shke, shkele, a, për pak e shkele. O, citën për kjerë. Shkele. Ja, shkele. Citën, shkele. Oh, Japon e ndrit ashtu, ti mu më qite jashtë ndrit. Bravo e. Po, ta më ku këcuj poshtë, da është da me qitë poshtë, ka këcuj këshu. Aji, shumë. Bravo, jo djenë. Shumë anë gjesh. Që që ka i djenë gardi djenë. Aji. Që që kom pas kamerën pineltit, ju ka kap kështu pineltit, që që ka gjujte, dyt. Para me doveq me pat mytë që këj vogli. Aji, le, bat se fati kene në anën juaj. Skodert, fati, po që me botash. Në të t'il nona se po më këshyraj. Ej, ko... Ej, s'ko lag, ej. Tash, opet lag, ej. E t'u këshy, da në t'myshe me këtë lag. Jo, Endriti, s'ko, s'ko. S'ko, Endriti. Që s'ko, mëre? Jo, te une s'ko, te une peqet mirë. Te une full lag, o mëre? Te une tash peqet mirë, valla. Me ditë une që ku më stu, dishka ka i dhem t'luksi. Me siguri gëtoja problem, ka. Po. Për pak është të e qiti. A dole tash, për pak a e qite. Për pak. A mor magnum që tash tu te kësha të kalzojnë ty. A valla, unë të kalzojnë ty tash për pak. Tash të kalzojnë ty. Shkoj shuki si shpet e shpet. Jo. Hajt meci, hajt, përshëndes. Përshëndes qete. Qete ma pra meci, qete. O, valoj ka shkuk, valoj ka e. O, së qite mu. A, që shtrit i shtyje. Shtyë! O, mosh, ti më vjetën! Pa, ka e ndritis, une kur për shtypo bi poshtë. Meci, ta tulljan. O! E në shkët në dytë! Aro meci? Po. Dhe na dy të shkume, edhe na dy të shkume. Rruj, mos... A dy të shku ta? Po, me... Ti mba ma ato, mos të më shkel. Ajt, për ti, mos tani... Ta shët të dorë! Ti më shkët me shkët... O, myti! Jo! Jo, se s'kuzat të pitë. Pritë anëzirin.
Zire, zire. A, a, shta te dy shkuna? A, shta shpo po shku në dyt. Me të tash shkuj qëta. A, shtyva, shtyva. A, ku ka me shku? Shtyrm, shtyrm mu, shtyrm, shtyrm, qa o ka i hetë. Hajtë edhe njerë shtyrm, qa shtu? Sa budallë, mu në të request me shku me edhe me na ik. Jo, jo, s'mundet, hima, hima, merë hasë s'mundet me dalë piktujt. Hajtë e shkën zire. Shkën zire. Rujë se të shkeni, në zire. Qa shkeni? Gjithë për kjeri, gjithë për kjeri. Mëta, a të shkeni, a të shkeni. E shkeni, a e mëta. Që ata poshtë pjetu ata dytë. A tha ti edhe unë e rrasho. Që i kena bo që ti djallit basakri kena bo, ha? Wow. Ajde. Qëllë e kafi, qëllë? Ko shë tash lag? E ndriti, tash apet e ndriti dhe unë e lag. A, e ndriti e full lag. Qysh, që tash ka të më apo jam? Apo jam të ti shuki? Tash momentalisht që di, tash në rrot. Neci, pikon me zhikuma, neci. Ska dërt. E si e të mbo sand kë, vesh ku pëmahin, gafi pëmahin pake. Py po të dreton. Kush mahin i tash? Shkoj, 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 Meci. Jo, jo. Ja, ja, Meci bështë... E drejt mjë të vetë, mor burë. A, s'kom laga? Full lag e mor burë. Dhe qka e ka do me bo gafi pash zote? Kape tash, kape atje, kape atje. Këtë shukë, je, kaka. A, dhe që si shukë? Hadë. O, shkikë. Qa ka botë? O, ka të një shkikë. Qitë ma, qitë ma, qitë ma. O, ka të një... Ikë! Ikë, patë, ikë, se me patë shukë. A, e qita pikiri? A, ta që se lëmë na, qitë. A, ra, shkoj kështë. Shkoj, shkoj. O, o, mo! Shpejt nga mytin e... Jo, shuj se qfar fati ko gafi. Jo, edhe ty djali vogël. Tash ju kalzojmë, tash edhe pa e ndritin nga ju mujmë. Jo, be. Qe, si përshollë Meci tash unë gullë, qe? Meci, shka e të mbo që asë i gjeste të gullë? Aj ti. Veq roju po ngullë është ti. Ja. Qa, ashtu. Ku në deshja? A, e qitën e. Shihëm? Kone e qitën? Ec, ec, edhe këtë ta sheki, ikyt, ik, më speko, shko pushime. Qëre shoki, qëre shoki, qëre shoki, tha shko pen pushime, tha. O, kjo është ushtari fort, bre. Qëre tha, shko pushime, tha. Shko mërë pas shko putja gjumë, gjatë i më spojnë shumë. Tha shko pushime. E, budar kjeri mre? Që të nalë? Vina. Aha, kape tash ti, shkom pushime me cja, tash me shkom pushime me? Ma kop një djolin, ma kop një. Qëri ta dë, qëri ta dë. Këqëri, këqëri. Këqëri, këqëri. E shtash, shtash. A ti avesh me ik, a që ka problemi, burë? Jo, me kush më do që po iki? Ti po ik, burë. Ku po mëshe që po iki? Pos, as, që e, vlo, as po në detë për para, as kur gjohë. Që shme dojtë për para kur ju po më njekni? Që shukin? A dhe shukin. A, që, pori që të. Që dule i? Bo më së rizikon më re? Jo, bëzavar, a i s'kur s'ka më mëmyt. Bravo! Që ashtu do... Bravo i të magarit kër delpi ujt. Bravo i të magarit kër delpi ujt. Hajde. Piloqit. Ty të thash gafi. Le, le ato. Njekma. Njekma hojnin. Hec! Ja, s'ka ku shkon. Nesër, nesër. Ska ku shkon? Ani dhe ska ku shkon? Që e unë e pojeci që shtu? A i zatni jo ka do me më gjujt mu? Që e qashtu një mo me shtyt qashtu. Vali pëllë më, pëllë më. Shtyje tash. Që e shukria jak dzi. Jak dzi? Që du të pikjeli, shkelma. Shkelma gafi. Shkelma. Ado dhe, hajde, skyps, hajde. Që e otë se shkela unë, që e dojnë mërë aty? Po më më bu? Qërë këtë tjetë? Jo, kam nore. E mytën, e mytën, e mytën. A, shkaj që ki. Meci, shkaj e të bo, Meci! Qërë? Shkaj e të bo, mu e gjistikin, kabla për gjistikin. Qërë? Mu e kabla për gjistikin, ta. Me bo me fitu këthëj! Dhe ta fiton mëre? Qa? Qërë? Rich ashtu, mos të një rritë.
Pe krui krui se pëm kruat. Si a kishti këtina. Fuck you. Po që taj fet kjeri pat, si a kin drugumat. Met qka, po ikish. O, disa letë e nxarish për kjeri, vetëm që aqë. Aaaa! Aqë shkoj. Ku? Pito dhe esë në qërë. Nuk rezi ploni zhë. Jo. Nuk rezi ploni zhë. Dil për kjeri të ma shpetë më të shada. Ploni zhë. Vez se me shkel ato bu po më shkel meci. Ani shumë gita. Shumë gita. Se për del për kjeri kur ti ki faq. Po une kështu e mit, kështu e faru. Po, shumë gita rikë. Meci rrim për shkel. A u kry mo? Match winner u kry. Qysh kina mujt me fitu e, kështu në cem? Kina mujt me fitu, po ti ki faq se dërt për kjerit. Sa dërt ma e kisha mytu në gafin në cem e... Ka dërt, se vetë se i marrë qëta që i marrë 16,000, kisha marrë sa i marrë t'ju? A i kom të rëtë. Ala, jom knaq me pare, jom knaq. Shoku mërë mëndë që ka përgjit që këtë video. Bësë rëmë vë share, like, comment, edhe shimi të nashmë. Youtubera, fajmë derit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në ajonin prej logove. Unë du me pasë sa ju ka pëlqy që kjo video, prekeni like edhe bëni një share. Shijem.